Jam yllën. Po e dima që jam yllën se dolën 30 tabeler. Kërko Semi në dritare. Thyt më komentoj Semi, ma dha. O Semo. Illuminat Kozi. O James Bond. Qa James e është. O James, o robt e shpis më ke njof me i, i byrazer shumë të mirë, robt e shpis. Edhe të ka shumë për zemër, ai, ai djali, robt dhe është ganger. Janë, o, o vllai, shoku Jamesit është i megaluksi jonë që s'ka emër. Vim Prishtinë, në Kosovë, ditën e hanë. Se më thoni nuk vije dot në Prishtinë. Ai është rob zoti, është mega luks, shumë djalë i mirë, rob. Edhe të falenderoj o ti James Bondi që e kena njof atë djalin. Falë te e kena njoftur. Edhe shumë respekt rob që na ke njof i rob si ai rob. Të hanën më keni në Prishtinë, se më keni thënë nuk vije dot në Prishtinë, nuk vije kështu. Të hanën më keni me life up në Prishtinë, Të shkoj edhe te varri Adem Jashari te legjenda shqiptare te një nga burrat mo veteran që ka pas Shqipëria Adem Jashari më keni te varri atit me life up do vi atje a kupton se më keni thënë nuk vije dot në Kosovë po ça ju kam bo juve të Kosovës më po ça ju kam bo mër ja hëngsha zemrën ça ju kam bërë ça ju kam bo mër Po nuk vjen në Kosovë, po unë jam shpi time në Kosovë, mër. Ça ju kam bo juve të Kosovës? Ça ju kam bo, mër, që unë menoj se më doni, do të marrin peng. Po pasha kokën e dy kalamajve, le të marrin peng, unë do vi në Kosovë, te varri Adem Jasharit. Do vi atje me life up, do ta vizitoj, dhe kam me e puth tën velin qash atje. Life. Po, mor, jo do të marrin peng. Po mirë, po morët peng, ju lum kari, merrni e peng. Unë do virë, unë do vi në shpi time në Kosovë. Shpia ime është në Kosovë. A kupton, në Kosovë, besoj mu më dun tënë njerëzit. Unë nuk, unë nuk kam bo asgjë. Kush me marrë mu peng? Me ata që po vi unë me marrë mu peng. Ku ka pjell motra me marrë mu peng se ju shi motra nga pengu, ja u shi motrat peng. Peng, ju them, ju shiva motrat. Ça jeni tu thënë, kush do marri mu peng Kosovë jam shpi time, ju shifsha motrat. Do vi unë do merrni ju peng, po nuk ka pjell motre. Nëse nuk vi, me life up, në Kosovë, ditën e hanë, qofsha djali mo pidhropsh që keni pa në TikTok. Mo varikarsi, unë në Kosovë vi si në shpi time dhe kam respekt për tënë shqipet e Kosovës. Edhe atëherë që ma keni bo memen për Ademin, a kupton ma keni bo legena se keni dasht me mur reputacionin. Me mul reputacionin ju më kurva. Mor legena, me mul, se nuk keni ku pidhin e rëvve me m'kap me mul. Dhe keni gjetë një ven, unë kam qenë i pim, kisha pi alkohol pa fun, edhe kam thënë, o çuna, kam qenë në Rumani, me atë bia rëpqimen, kam qenë në Rumani tu pi, edhe kam thënë, O, i, i kam thënë atë të muzikë, a të shiva motrën, tjere, DJ, të shiva rëp, zbrit në tokë se ta shiva racën, të myta çoka. Ka ardhë DJ, si pidh rëpshe, tash ti motër qim do vesh kongën e Adem Jasharit, kam thënë se shqiptarët e Kosovës janë njerëzit që më kanë respektu më shumë E more. Më shumë e mo janë njerëzit shqiptarët e Kosovës që më kanë gjujt miliona. E kam thënë me gojën time. E kam thënë se unë, unë e di se çka kam thënë se s'jam rrotkari. Dhe kam thënë këtë vjeni vjeni ta shiva motrën pidh të anën prit aty të shifsha motrën në Kosovë më ke si në shpi time jam në Kosovë kush ka me më prek mu në Kosovë po unë për Kosovën ja shi motrën të në venit mër pidh rëpsh hajde në Kosovë po pse ku po shkoj mër qifsha rëp a po shkoj në luft po unë shqiptar i Kosovës jam mër ta shifsha motrën Vi në Kosovë kur të më çohet kari, se jam vend tim, është shpia ime Kosova. Ta shifsha motrën. Hajde në Kosovë, hajde në Kosovë. Unë Kosovë jam shpi time, ju shifsha rëp. Si me qenë në Allias jam në Kosovë. I soj, a kuptoni, asi dallim. Ta vi në Kosovë ditën e hanë, do vi në Kosovë. Nëse nuk vi qofsha mo djali më kurv. Qifsha motrën, Kosovën e kam si me shku në Allias. Ashtu e kam, është shpia ime, edhe i du tonë shqiptarët e Kosovës, edhe më dun. Qa kam thënë oner, ju qifsha rëp që ma keni ngjit damkën për Adem Jasharin, kam qenë drun mall, drun alkohol, Dhe kam thonë, du të përshëndes shqiptarët e Kosovës se më kanë përkrah më shumë si e mo. Janë njerëzit më të mirë e mirë për mu. Edhe unë ngatrova, ju qifsha motrat, më ngatrut ju. Jo ju, që jeni njerëz pozitiv, jo. Më ngatrun ca pidh ropsha, më fal. Edhe ma shkrushin emrin ndryshe. Edhe unë thash, Azem, Adem, Azem, Adem, Azem, Adem, tu më ngatruar më vdek familja. Dhe unë thash, hërë se i mut është emri. A kupton, po më shkau i pim drun madh, alkohol. A kupton, qa prisni ju të thosha, më shkau, ere. Thash, hërë se i mut është emri. A kupton? Edhe nëse nuk vi në Kosovë ditën e hanë, qofsha djali mo varikars i TikTokut. Qofsha mo kurva. Edhe juve që më ndiqni, që jeni njerëz tamam, jeni kokrat e legenit në qofse mu më ndiqni mo. Në qofse nuk vi në Kosovë dhe nuk shkoj te varri, Adem Jasharit me e puth varrin edhe me boj video edhe me e postu në Instagram dhe mos me e fshi kurr dhe me përshëndes tënë shqiptarët e Kosovës. Me juve që kam, nuk kam me asnjë probleme. Probleme kam me mosin, ty mos të haj me gjithë hala, rëp. Me hala të haj. A kupton? Se jam të ardhë, nuk jam të ardhë me legena, po vi me kriminela, shia rëp në pjell, që me di se me kem të ardhë, nuk të haj me gjithë hala, të haj me hala. A kupton? Nuk më ha kari hiç për ty, së llogarisi hiç. Ditën e hanë më keni në Prishtinë. Nëse s'vi jam djali më varikars. Edhe me life up. Edhe në njoni, që janë këta mosa e pidhi sëmës, kështu që doni me mardh, unë s'kam punë me ju, unë po vi në Kosovë si në shtëpi time, ju kur vini në Tiranë edhe në për Shqipëri edhe në për Vlorë edhe në për kështu unë s'ju gacmoj ose s'ju them që s'vini dot, vini. Edhe unë vi në Kosovë si kader. Edhe nëse ka në një pidh motre që do me më prek fijen e flokut, ta provoj. Kush doj? Unë për Kosovën ja shi motrën pidh. Kush është shqipe e Kosovës, kush si shan shqipet e Kosovës, rëp në pidh ja shifsha. A kupton, të hanën, më keni atje. Kush do me më harë karin, le të vita haj. Nuk ma kari për njeri të gjallë. Do vi se jam vend tim në Kosovë. Jam si me shku në Allias, edhe Kosova. E ta shifni, a vi, a s'vi. Herë, ta shifni dhe hajde. Juve që më thoni s'vjet do të Kosovë, ja u shiva motrat. Kush nuk vjen Kosovë, re, pidha rëp, sa si u shiva rëp. Ju musha pluma, pidha motre. Katër birra edhe live, rrotkari. Katër birra dhe live. Dru, që mos marr vesh qa ashtu u bë. Peng, u ka pidh motra me ata që po, ti do vesh me. O James, po e di unë me këtë do shkoj. Unë jam të shku me ka dhënë urdhër burri uj nga burgu më karter i venit. Nuk jam të shku unë, ka dhënë, kam i byrazeru në burg. Ashtë. Kategori shumë e rëndë, s'ja përmenim do të emrin se s'kena bole. Në na rref, thot edhe këtu, ku ti përmen emrin. Llau. Jo po, llau, ta kthej këtë tjetër në vari karin se ngel atri, po, llau dhe kësaj. Kështu që, po shkoj me banda kriminale, nuk po shkoj me legena rrugësh. A ta shifni, a vi, a s'vi. Edhe hajde më prekni me dorë. Për kokë denarës. Don Gjoni, nuk kam gjo me Don Gjonin. Rëp të shpis. Me Don Gjonin s'kam asnjë gjo. Ç'pun kam unë me Don Gjonin në bishe, që më ka bë mu Don Gjoni. As nuk edhe, as nuk kam punë me të. Don Gjoni në Drenicë. Po rëp mes Drenicës do shkoj dhe do bëj video të Adem Jashari. Don Gjoni po do dhe të vi të Adem Jashari e të më rrafi mu. Unë si kam bë gjë Don Gjonit, as që e kam sha, as që e kam bë, as që e kam ul. As që kam punë me Don Gjonin. Don Gjoni po doj dhe të vit më rrafi. Ditën e hanë më ka mu të Adem Jashari, jam, më kanë sjell mo kartelat e Shqipërisë, le të vinë më rrafi në njoni. Po ka bole në njoni, le të më rrafi. Qa ishe më ka sjell mu atje, rëpte motra, me ja u thënë emri nuk e besoni. Po keni. Shifeni rëpt, a më rrifni dot, as më rrifni dot. Me as me Don Gjonin s'kam punë, ç'pun kam unë me Don Gjonin, ç'm ka bë mu Don Gjoni. As më ka bë gjë, as nuk i kam bë gjë, as e kam sha kurr. As e kam përmend. Ata që po më sjellin mua aty, po të ketë bole në njonin Kosovë, le të më rrafi. I lumt kari, po më rrafi. Po më rrafi Allah. Nuk ma kari, se do rrifin, s'do vdes i shifsha rëp. Fam do marr, e rrafën, vari karin. A kupton, po rëp të motra, do keni pasoja marramënce. Marramënce, më vdekshin rëp. Kanë për t'ju vra për derra rëp. Më vdek Denaro. Shifeni, të hanën keni në Kosovë, nëse nuk vi, jam djali më varikars, do të vrasin. Mami më let, do më vrasin. Kush do më vrasin, më rratkari? Po të kërkoj kush në njoni me më vra, vi më vrasin allias, më kar. Kush do më vrasi, të shifsha motrën? Qa kam bo në Kosovë që do më vrasin, më të shifsha motrën? Do më vrasin mu? O të shifsha rë? Mu? Do më vrasin mu? Kush do më vrasi? Gjesti? E, të shiva motrën ty dhe Gjestit. Thuj vi Gjesti. Po shife më ravia s'vimër. Po ku ka pill motre me ata që... Po ku ka pill motre me mprek mu me dormër. Qa ne të thënë, më se ja shi motrën, ja fus katër birrat, rri me thikë Rambo në dorë, ju shiva motrat në pill. Edhe patakën vi, nuk ka vetëm peng, nuk ka pill motre që merr mu peng më njëri. Ju shifsha rëp. Qa kujtoni se do merrni peng prapë, ju shifsha motra do merren peng. Unë ju shi motrat, shpirti më del nga bytha peng. Nuk ka pill motra që merr, më se ja u shi motrën. Aty vdes. Kush do marri peng mër, ju shifsha motrat. Vino i pill motre, të marri peng, ku ti çohet kari. Unë ja shi ropt, aty vdes peng nuk merr më. Ja shi motrën, labidar, ku ka pill. Qa në dhënë, qa jam unë ju shifsha rëp me u marr peng. Kujt tali para, ju shifsha motrën? Nes tonën keni më vdekshin dy kalamajt, nëse s'vin Kosovë, jeni çunat më.